përgjithësi, njerëzit mendoj që ata që në televizor që e shofin, ata nuk duhet me qenë smut, ata nuk duhet me anku, ata i kanë punë të mirë, ata kanë rafshë krejt. Dhe të të që kjo është ajo deklarata që na nuk i kemi rafshë heq. Te i ki kalu në një periudhë të vështira, po jo? Po, po. A mendojnë që audienca kanë kuptu komplet këtë periudhë, so ka qenë vështirë për ty, a mendojnë që kanë mujtë me përjetu edhe një farë lojë dhimbje bashkë me ty? Fatë mirësisht, audienca ime, që ti kam shumë besnik gjithmonë dhe i du shumë, më kanë përkra gjatë gjithë kohës dhe kanë kuptu që unë e di edhe me qenë keq, di edhe mu smu, di edhe me te i kalun, ndo njëherë nuk te i kalun kolaj, ndo njëherë ma kolaj, po, përgjësi du të me qenë i fort edhe qka është më rëndësishmja mu më ka ushqy dashnia që më kanë dhuru gjithmonë. Ndonjëherë, sidomos të këngëtarët, nuk po flasë të aktorët, por të këngëtarët, nëse një periudhë zhduket, ose një periudhë publikohet në ikonge cila nuk dhe e zëntrek, me njëherë njerës fillojnë mos me doshtë, periudhën të cilën ti u dashmi a kushtu vetës edhe shëndetit tonë, a mendojnë që ki pas ende dashninë e publikus edhe supportin e ti në tajteje? Po. Se përveç atyre i kompon pësimit e tua që ka pas edhe disa personajet të njohër që kanë qenë për krateje? Po, kanë qenë. E kom pas Mihri Ebranë dhe Lajma Bazin që kanë qenë gjithë mundë, të të mi kry shumë ka nejtë. Normal, familja ime që ata gjithë qyshtërinë kështu gati. Po, i kom pas edhe audiencën, njerëzë që më kanë dashtë edhe më dojnë, që më kanë përkra në gjithdo mënyrë, bile më kanë ofru edhe ndim, edhe krejt mirë po smundjet ndë njëherë duhet mi kalu vetë, ndë njëherë me dikon, ndë njëherë pak ma shumë kujdes, pak ma pak. Në situatat të tila e kuptuan edhe ku shoqe e vërtet ose shoku i vërtet. A ka të tila të cilët nuk i ke shok mu, që nga jo periud? Po, unë e kom... Që kina i hatër mbetje? E kom një të ke që... Ja u fali njerëzë lidhje pa lidhje do gabime që i bojnë. Ju që diqka po më dhimët se gjithmonë më kanë pytë për shemë ka egzistu dikush që nuk i kom fojnë dërsa një kohë shumë gjatë edhe mandi për njëherë kom shku e kom përqafë edhe i kom fojnë edhe më kanë thonë tjërë ku ku a pëse pi fojnë adin. Nuk është më pytje tash për shemë për të marë ty shemë për shemë unë të jemi shocë edhe unë jëmë largu prej te ose jemi përlasë ka ndodhë diqka. Unë afrona me të folë ty edhe me të përqafë për shkak të vetës.